është angazhuar e gjithë qeveria për këtë, është angazhuar parlamenti për gjetur atë çështjen e fajt kompetencave. Sot e mora përgjigjen, unë ndriçova e paska pas opozita. Shumë faleminderit. Se në fakt për çështjen e kompetencave, jo, opozita e ka fajin, ke drejt. Unë po them, po t'jap drejt, sepse edhe ligjin për planifikimin urban, zonja Memaj e ka bërë opozita. Atë mbi 6 kate, opozita ja ka ashu imponu Edi Ramës. Edhe ligjin, jo, mos e ndis. Edhe ligjin për menaxhimin e ujrave e ka bërë opozita, edhe ligjin për menaxhimin e mbetjeve që ju marrin ju kompetenca, opozita ka bërë, opozita i ka gjitha fajt. Ka ngel ajo, po për këtë fundit që na ke bërë, domethënë, atëherë ne do mblidhemi veç si opozitë, do bëjmë kompetencat specifike pushtetit lokale. Dështimi juaj që u larguat nga zgjedhjet lokale 2019 mos ma faturoni mua, sepse është juaj. Lutem shumë. Dhe qasja, për sqarim, dhe qasja, këtu duhet tjetë ajo që tha Zoti Zotkaj. Shumë e qartë, jo me ish komuna 373-shin, që na more një shembull pusje, nuk e di çfarë shembulli. Është me atë çka arriti në raport me pritshmërit. Sepse, për shembull, unë nuk isha ndërmend doja pyetje se doja t'i lija kohë të tjerëve, dhe nuk do bëj, por unë gjykoj nga ajo që parashtroni ju, që ju keni performancë të mirë, bie teza që bashkitë e vogla nuk mund të ekzistojnë. Po. Bie kjo teza dhe ne jemi këtu pikërisht për të ndarë këtë shqetësim bashkë, që duhet qëndroni apo duhet shtohen në rastet kur largësitë janë shumë të mëdha, duhet ketë një zgjidhje tjetër që janë 3 ore, pranon dhe vetë kryetari. Tani, jo, po më tash të lutem ta mbyll, jo po s'është etike. Po më ma heq mua domethënë se s'po e kuptoj. Po jo unë ditave ka mundsi fjalë. Po dakor, pra doja kaloj Zoti Tjaj, po. Nga ana opozitës. Ja, një minutë. Jo, lutem, kanë fol 2 njerëz rresh nga ana opozitës, nuk ka folës nga Maxherani. Dakor, po. Ja, një minutë. Ja, një minutë se jo, ngatrohet një gjë, domethënë që ngatrohet një gjë. Tani urdhër këtu nuk më jep kush, ta kam thënë edhe një herë tjetër. Po jo, s'më jep dot. Jemi në pozitë barabartë, edhe unë nuk pretendoj që t'jap urdhër, edhe një herë. Asnjë rregull nuk, po, edhe një herë, asnjë rregull. Po nuk është, po tash nuk është etike që dhe një herë, nuk është etike që ndërhyn në fjalën time, tani e tepruat. Po e tepruat pra, po s'po bëj pyetje e bora parashtrim tash edhe një herë tjetër. Edhe një herë. Mirë. Unë e kuptoj që fjala pyetje ju agjiton, se unë thash do bëja pyetje, po s'do bëj pyetje, se nuk e dëgjua deri në fund. Po pra, po atëherë ta përfundoj unë. Edhe një herë. Po fjalia edhe një herë. Ja, Klos, prit një minutë, se edhe unë s'mund ta jap fjalën se po ma ndërpret mu bashkëkryetari dhe unë po bindem. Dhe një herë tjetër, jo, po s'bët kjo sfidë në këtë lloj forme, se jemi edhe live. Unë s'pranoj dhe sfida tjera, jo të pranoj një sfidë kaq vogël në komision, po s'mund pranoj sfida tilla në komision. Dhe një herë tjetër nuk po marr setin e pyetjeve, sepse e bëra marrëveshjen me veten time që do i le kolegëve qoftë nga maxhoranca dhe opozita, por parashtrimin tim nuk duat ma ndërpres askush. Asnjë deputeti s'mund t'ja ndërpresim dhe ne, jo më të ndërhyjmë ne në punën tonë si bashkëdrejtues. Këtu stop orkestra është i fjalë urt popullore. Tani jepin një fjalën tash se po e bën si sfidë. Po tash mos e bëjmë tani edhe një herë. Domethënë se unë e kuptoj shumë mirë, je live edhe je para saj që unë duhet jap fjalën dhe do jap fjalën se po e marr unë mikrofonin. Dhe po ta mbaroj fjalën se tash jepni fjalën, thjesht kaq. Po mos e bëj si kalamamur burr ta mbaroj tash ç'është kjo historia. Po ç'është kjo ndërhyrje, unë se kuptoj. Keni në 2 orë. Jo, jepe, po. Fjalën një personit maxhorancës, kaq. Po dakord. Po ta mbaroj unë. Nisi ligje. Edhe një herë tjetër. Në qoftë se
edhe një herë tjetër, nëse nuk kuptoni pyetjen nga pohimi është çështje e konceptit gjuhësor. Dhe po, atëre jemi në momentin dhe fazën që po japim një shfaqje shumë të bukur si komision, që as unë se dëshiroj, as kolegët e mi, as njëri nuk e dëshiron. Por me nervat qeta, sepse ky komision sfid ka edhe durimin, fakt se është komision që zgjat shumë. Jemi në situatën që zoti Mziu ka bërë pyetje për gjithë kryetarët e bashkive. Dhe e di shumë mirë që jemi në kufizim kohe. Është shumë e vështirë me 5 kryetarë bashkish të menaxhosh një dëgjes 2 orë kur ke dhe dëshirë nga deputetët për të folë. Kemi logjikshëm. Kështu që është dhënë vetëm një përgjigje nga zonja Memaj dhe të vijojnë dhe të tjerët në përgjigjet e tyre, se kemi ardhur të dëgjojmë kryetarët e bashkive. Parashtrimin e bërë se mora një Jo, po do të marr patjetër, dëgjoj një sekond. Po patjetër, po merrem patjetër. Po tani, jo pra, bëre parashtrimin. More fjalën. Patjetër do e fus në xhep. Tani. Jo, autoritetin tim e tregon o zoti Boçi. Mos e marr patjetër dhe para, mos abuzoni me hapësirën që ju është lënë. Jeni duke e vazhdoj patjetër. Që të shkem me të, mund të vazhdosh i qetë. Sot nuk mund të vazhdohet në mënyrë sistematike me abuzimin sistematik nga ana e opozitës me hapësirën që ju është lejuar. Ju është dhënë në mënyrë sistematike për të folur sot, jemi në orën e 2, nuk i është dhënë akoma fjala një personit vetëm nga ana e majorancës. Dhe kjo gjëja është e padrejtë dhe e palogjikshme dhe jo normale. Dhe të merret fjala në mes të pyetjeve për të bërë parashtrime në mënyrë sistematike, tani ka radhën për të folur një person nga ana e majorancës. Ju lutem zoti Klos. Faleminderit kryetar. Tani kam diskutimin tim se keni bërë komente sa keni dash. S'ka asnjë koment. Unë ka radhën për të bërë pyetje zoti Klos. Zoti Mziu, ja kam thënë edhe herë tjera edhe në komision, keni një merit veçantë që gjeni gjithmonë argumente. Edhe bravo ju qoftë që keni vullnetin edhe i shprehni gjithë të argumentat edhe me forcë, po tani ne këtu jemi për të folur dhe për të thënë disa të vërteta, sepse nuk jemi vetëm ne antarët e komisionit dhe kryetarët e bashkive. Është një gjithë qytetet e interesuara, njerëzit e interesuar na ndjekin, edhe duan dëgjojnë disa të vërteta që kanë të bëjnë me reformën territoriale. Unë e kuptoj të 5 kryetarët e bashkive, kur në fjalët e tyre pa dyshim thonë dhe çfarë mund të ishte bërë më mirë. Në fjalën e tyre thonë se si mundet që procesi i forcimit pushtetit lokal të eci në rrugën e dur. Dhe nuk diskutohet që e mira nuk është as me reformën e 2014-ës, as me këtë që do bëjmë tani, dhe prapë do të kemi një kërkesë për një reformë tjetër ose për përmirësime tjera, gjithmonë në vazhdim. Por ne tani duhet të themi disa të vërteta. Dhe në qarkun e Beratit, unë kam pasur fatin që zbashku me të 5 kolegët të shkoj në çdo fshat. Nuk ka një fshat që unë nuk e kam shkelur, natyrisht për arsye të menaxhimit territori, po dhe të fushatave elektorale që unë kam bërë me të 5. Dhe unë e di shumë mirë se çfarë thot Adriatiku kur thot se sa larg është Terpani me Bashkinë e Poliçanit. Por po ashtu ditë them që fal edhe këmbgulës së Adriatikut janë bërë investime në Terpan që komuna e Terpanit as nuk bëhe fjalë që ti kishte realizuar. Ditë them se realizimi i rrugës që e lidh Terpanin me Poliçanin dhe po ashtu rruga e re që e lidh Beratin me Tepelenën është investim real për ato zona dhe aty është kthyer jeta. Fal këtij menaxhimi më të mirë territorit. Unë e di që Julinda ka komente për sa i përket kompetencë, por ditë them se sa më shumë ju shërbehet fermerëve të zonës Fushës, ku ka aq shumë prodhim, dhe është nga zona më prodhuese të vendit dhe fal asaj bashkisë madhe Turës Vajgurore tashmë Dimal, që janë bërë aq shumë punë te kanalet e tyre dhe prodhimi i tyre fal edhe kontributit bashkisë madhe del më shpejt në treg, del shumë më mirë në treg, edhe ata fitojnë më shumë para dhe më shumë mirëqenie.
Dhe padyshim dhe aty ka probleme. Në të gjitha komunat e Dimalit. Por ama e vërteta është që situata e shërbime është shumë herë më mirë. Dhe po kështu me të tre kolegët për të treja zonat, padyshim Bashkia e Skraparit, e thash dhe para, ju shërben shumë më mirë, sepse ka mundësi të shërbet. Dhe tani për të folur për të vërtetat. Dhe e kam thënë fakt në takimin tjetër, po ja u them prap. Njerëzit e gjykojnë këtë punë. Qytetarët e komunave nuk dëgjojnë sherrët tona për përqindje, se nuk dhe i kuptojnë. Por ama duhet thëni fakt. Në zgjedhjet e fundit në Berat, këta njerëz e kanë votu Partinë Socialiste si në asnjë qark tjetër. 5-2 e kemi ndarë garën elektorale. Kanë fituar në Poliçan nga 80%. Falë shërbimeve që ka bërë dhe Adriatiku që thotë që është tërheq nga politika, po së tërheqit ai se gënjen. Edhe ai që bën sikur është i mërzitur me reformën, e kanë ndjerë reformën komunat edhe Bashkia Poliçan. Edhe kështu në të gjitha zonat. Fitojnë mbi 62% në Dimal, në Berat, në Skrapar, në Kuçov, 60%. Falë shërbimeve që janë bërë komuniteteve atje. Flisni për pagat, flisni për aparatet, flisni për aparatet, flisni për aparatet. Janë disa të vërteta që duhet i themi. Duhet i themi të vërtetat. Punojësit e aparatit Bashkisë Berat në 2014 kanë qenë 210. Në 2025 janë 82, 61% më pak. Po a janë shtuar shërbimet në Bashkinë Berat dhe Bashkia Beratit si aparat është zvogluar, megjithëse ju shërben tani 5-6 njësive, por ama ka marrë shumë më tepër shërbime dhe këto është arsyeja pse janë shtuar punojësit pranë Bashkisë Berat. Pra, bashkimi i njësive e ka bërë bashkinë shumë më të fortë dhe ka rregulluar shumë më tepër situatën. Po kështu në Kuçov, ka pasur 152 në 2014, ka 54, 65% më pak punojës në aparat. Po kështu në Bashkinë Skrapar, ka pasur 195, ka vetëm 84 punojës Bashkia Skrapar, pra reduktimi në njësitë qendrore ka sjellë shumë më tepër përfitim. Pra, ne jemi, dakord, mi kanë dhënë gabim, thash, këto shifra kanë pak rëndësi për vesh të njerëzve, shërbimet dhe ato çfarë bëjmë bashkit. Dhe se si e kanë parë vetë Julinë duke pastruar kanalet e Samaticës edhe Drenovicës, andaj si janë ato, e kanë parë Adriatikun duke hyrë në Majë dhe Skraparit, edhe për të shkuar për të kujdesur për bashkit që ka mundësi tashmë Bashkia Skraparit i bëjë ato shërbime, që nuk i bënin do të kur komunat. Tani, prandaj këto janë vërteta. Dhe thash, e vërteta më e madhe është fitoria e jashtëzakonshme e Partisë Socialiste dhe reforma që kemi bërë ne tek ata njerëz të Skrapar. Të 5 kolegët janë aty siç jemi dhe ne, dua më mirë, prandaj jemi këtu. Po tishim ne si ju, do thoshim shumë mirë kemi bërë 2014, hajde merremi, bëjmë në një muhabet tjetër tani. Po ne merremi me reformën sepse duam ta bëjmë gjën më mirë. Ne merremi me reformën se mendojmë që ka nevojë për përmirësim. Ne nuk merremi me reformën për të reduktuar, për ta bashkuar një bashkim me bashki tjetër. Po merremi me reformën për të kuptuar se si janë shërbimet e qytetarët. Si është bashkia më e fortë? Si ka mundësi bashkia që të investojë, të krijojë këto ndërmarrjet e përbashkëta që po krijon tani? Si ka mundësi bashkia të bëhet vetë aktor ekonomik në jetën e komunitetit? Si ka mundësi bashkia dhe ka mundësin tani dhe të 5 bashkit për e kryojnë ndërmarrjet e përbashkëta për zhvillimin e ekonomisë lokale. Por një komunë e vogël nuk ka pasur asnjë shans, ka 0 shans ta realizonte këtë që po bëjnë bashkitë e mëdha. Prandaj, s'ka mërdem, ju bëni debatin tuaj politik, jeni në drejtën tuaj, shumë mirë që jemi në këtë platformë, e kam thënë dhe herë tjera, duhet realisht të dy bashkëkryetarët, megjithëse bëjnë sikur kanë kontradikta me njëri tjetrin, por luajnë një rol shumë të mirë që kjo gjë të funksionojë, se po mos ishin dy njerëz të mençur në drejtimin e kësaj gjë nuk do funksiononte, por shumë mirë që ne dëgjojmë. Edhe shumë mirë që kryetarët flasin jo me zërin e linjës zyrtare, po dalin edhe çik nga linja zyrtare, se thonë të vërtetat e territorit, dhe ne duhet të dëgjojmë këto të vërteta.
Po qofse ne, pjesa e politikanëve, bëjmë më shumë debat, se sa pjesa e atyre që çdo ditë duhet interesohen për një zdetor që është prishur një agregat, apo për një infermiere që nuk shkon në majtë malit, apo diku që rrëshqet toka, apo diku që duhet mbështetur prodhimi për dalë sa më shpejt në treg, ata e dinë situatën. Dhe le të flasin ata më shumë se sa flasin ne. Ndjes që fola, por realisht kam një super vlerësim për të 5 kryetarët e Bashkisë Beratit, edhe për popullin e asaj zone që realisht është i mrekullueshëm, edhe na dëgjon tani dhe e vlerëson punën që ata kanë bërë. Faleminderit shumë. Po, kush kishte ende për të folë për pyetje? Zoti Mema. T'ju përgjigjem pak pyetjeve që bëri zoti Mziu, se përmendi... Jo, pyetje tuaja, s'kam folur. Për pyetje tuaja. T'ju përgjigjem pak pyetjeve të zotit Mziu, se për shkak edhe të eksperiencës së tij të mparshme, ato që ai trajtoi në parashtrimet e tija janë pak a shumë sfidat kryesore që ndeshet një bashki pavarësisht territorit të saj, si ka qenë, si është, apo dhe si mund tjetë pas kësaj reforme. Por mund të ndalësha tek ajo që është pikante, tek ai që përmendi zoti Mziu, që ka të bëjë me pronat. Regjistrimi i pronave është vërtet një sfidë e madhe për ne, të paktën për Bashkinë e Skraparit, për shkak se kostot e regjistrimit të pronave pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës janë vërtet të papërballueshme. Dhe kjo mbetet një sfidë për bashkinë në mënyrë që të gjenerohet një regjistër i sakt i pronave që disponon një bashki në mënyrë që ajo të gjeneroj pastaj të ardhur përmes dhënies me qira apo formave të tjera ekonomike, kështu që jam dakord. Sa i takon çështjeve të tjera siç janë bordi i kullimit, kanalet vaditse, zjarfikses, arsimi parashkollor, gjithkush që do të donte të kishte sa më shumë fonde në këtë. Ne përpiqemi që me këto që na japin nga qeveria të administrojmë në maksimum dhe të vëmë në eficiencë këto shërbime që janë jetike të paktën për Bashkinë e Skraparit për shkak të natyrës, sikur se thash në fillim, bujqësore dhe bektorale të saj. Por lipset më shumë, këtë duhet ta themi, sa i takon investimeve në bujqësi. Ne administrojmë sot kanale vaditse që janë afërsisht 132 kilometër, fondet që marrim duhet ta pranojmë nuk japin një eficiencë maksimale. Ne përpiqemi që me fondet që marrim të vëmë ato të cilat janë më të përdorshme, se jo të 132 kilometrat sot janë funksionale ose të domosdoshme. Por në disa zona që kanë lugina e Osumit, për shembull, që ka tokë në ujë, ne përpiqemi që t'i vëmë ato në eficiencë. Edhe diçka tjetër që e ngritët në parashtrimin tuaj ka të bëjë me pyjet. Bashkia e Skraparit ka një specifik të veçantë në raport me tjetë, ka një sipërfaqe shumë të madhe pyjore, gjë që sot nuk gjeneron aq të ardhura në raport me sipërfaqen që ka. Kjo edhe për shkak se mungojnë planet e mbashtimit, që janë pak a shumë si plane urbanistike, siç bëhet një plan urbanistik, ashtu lipse të bëhet edhe një plan mbashtimi për pyjet. Por dua të them diçka, zoti Mziu. Konstatimi që ju bëni sa i takon arsimit dhe nivelit të infrastrukturës nuk është i saktë. Në bashkinë që unë drejtoj nuk ka shkolla pa xhama, madje ju garantoj që investimet që janë bërë në fushën e arsimit janë nga më cilësore të bëra të paktën 25 vitet e fundit. Dhe një minutë se do të pranoj dhe ato të videos, po do të tregoj edhe unë video pasaj se si kanë qenë objekte arsimore dhe se si janë sot. Dhe këtë ta them me përgjegjësi se siç keni qenë juve dikur kryetar bashkie, unë kam qenë drejtor arsimi dhe e di fort mirë dinamikën e kësaj. Po të garantoj që investimet që janë bërë në arsim nuk ka pasur asnjë shkollë me ambiente sportive në Skrapar. Janë kryer këto vite, por nuk kam ardhur këtu të dëshmoj se kam ardhur të përgjigjem pyetjeve tuaja dhe të them ato që qëndroj. Jo, një sekond. Kështu që shkolla pa xhama. Një minutë. Zoti Mziu, unë pranoj atë që po janë mbyllur shkolla. Unë pranoj atë që po ka klasa kolektive, se kjo është situata e popullimit atyre zonave.
Ka dhe një problem tjetër sa i takon Këshillit Bashkiak. Ne jemi përpjekur dhe kemi përmirësuar nivelin e përfaqësimit, por nuk jemi në maksimumin e saj. Në konceptin tim, çdo njësi administrative duhet të ketë të paktën përfaqësim në Këshillin Bashkiak. Në skrapari që flasim sot e kemi në 5 njësi, nuk e kemi në 3 njësitë e tjera. Kjo është një gjë që mund të konsiderohet nga ky komision. Unë mendoj që sa kohë është ngritur një komision i tillë, do të thotë që ka lindur një nevojë për të bërë diçka më të mirë. Ka lindur një nevojë për ta parë këtë reformë tash e më mbrapa 10 apo 15 vjet kur Shqipëria do të jetë antare e BE-s. Dhe sa i takon asaj që thatë juve që bët lidhjen me BE-n, me numrin e popullsisë, për çdo njësi të BE-s, unë ditë them, ashtu sikur se ju e dini që pushteti vendor, pushteti lokal në gjithë Evropën vepron mbi parimin e decentralizimit dhe të subvencionimit. Dakor? Dhe kjo është dhe tek ne. Sa i takon pasaj madhësisë që unë pyetet a do jetë kaq apo si mund të funksionojë, unë ditë them që vendimarrja në çdo njësi të qeverisit vendore në Europë sot, sipas parimit, është në njësinë më të poshtme të mundur për të marrë vendimet e duhura në raport me shërbimet që do të marrin qytetarët. Se sa do jetë kjo njësie më poshtme, do jetë sa skrapari, apo shtop pak më tepër, apo merr pak nga skrapari, kjo nuk më takon mua, ju takon juve si komision. Ju faleminderit. Faleminderit. Për çështje korrektese, janë bërë 2 herë pyetje nga ana e antarëve të opozitës, së pari nga zoti Bozdo dhe së dyti nga zoti Mziu, dhe ka pas vetëm një ndërhyrje, po i quaj pyetje nga zoti Klosi, varësisht e pyetje, kështu që për çështje ekuilibri mendoj që është momenti për të bërë një pyetje tjetër nga ana e maxhorancës, i themi 2 e 2 folësit. Të marrëti zot ka patjetër, nëse s'ka fol patjetër. Pas përgjigjes zoti Zotkaj për ekuilibër. Për çështje, dëgjoj, në patjetër, po në kohën zoti Bozdo. Ju lutem, të nderuar koleg, zoti Bozdo. Sërish Zoti Cara, atëre. Ju lutem, miq, zoti Cara, ju lutem. Marrim pak mikrofonin, me qenë se këtu mikrofoni merret në këtë lloj forme. Zoti Cara, po, arrogancë duke nisur nga bashkëkryetari dhe normal që përcillet kjo dhe është krejtësisht e papranueshme. E para mos abuzoni me vullnetin ton që duam që të reflektojmë këtu kërkesat e qytetarëve në raport me pushtetin vendor dhe të kryeni akte tilla që përpos mesazheve negative tek njerëzit nuk përcjellin asgjë. E para, as mikrofoni nuk merret me zor, as fjala nuk merret me zor. Dhe erdha këtu për të folur, nuk erdha këtu për t'ju dëgjuar, se domethënë nuk meritoni që t'ju dëgjojmë. Dhe me qënë se ju vazhdoni me këtë lloj arrogance, unë e di shumë mirë, në fund fare ju doni t'jalini fajin po opozitës, se ky është synimi juaj dhe urdhrat që u vinë për telefona. Megjithatë, me qënë se ju e dëshmoni që keni këtë lloj arrogance në raport edhe me komisionin, në raport edhe me mënyrën e sjelljes politike në tërësi, që të qetësoni ju 5 minuta pushim, marrim vendimin ton dhe pastaj mund të vazhdojmë. Faleminderit.
Dhe 2 minuta do im pak. Atere, duke qenë se nuk po kthehen deputetët e opozitës, janë të lirë të vinë çdo moment dhe të marrin të vijojmë mbledhjen, por nuk mund të presim në mënyrë të pafundme. Meqenëse se mbledhja ndërprej për 5 minutë pushim, i dham gjithë kohën e duhur për të kthyer për te 5 minutëshit. Po bëjmë shumë se 30 minuta. Meqenëse u ndërprej mbledhja, do doja që përpara se të mbyllim pjesën e parë të dëgjesës, nëse ka ndonjë nga kryetarët diçka që do të shtoj nga pyetjet që janë ngritur, çështjet që janë thënë, diçka që janë ngelur pa thënë, secili për kryetarëve nëse ka diçka për të thënë është më se jemi pritur përpara se të vëmë tjetrën. Kështu që kushdo që nga kryetarët që ka një merak diçka që donte ta thoshte. Po, zoti Ceca. Faleminderit, zoti kryetar. Atëherë le të themi një sugjerim të vogël në lidhje me një propozim sakt që do doja të bëja për rishikimin e transfertës pa kushtzuar. Në bashki si Berati, por jam i bindur dhe në bashki tjera që kanë flukse të mëdha turistike, ne kemi kosto të mëdha në ofrimin e shërbimeve. Pra do doja që kishte në një rishikim të formulës duke futur dhe komponentin e flukseve turistike në bazë të statistikave. Ky është më tepër një sugjerim që do doja ta ndaja me ju. Shqyrim shumë i drejtë, falenderoj kryetarët, ta marrin parasysh patjetër në elementin kur të diskutohet çështja e financave. Meqenëse hapë këtë temë, unë mendoj që në këtë temë ka shumë diskutime, ku ky është një ndër to, po elementet e densitetit popullsisë përveç totalit popullsisë, elementet mënyrës se si bëhet elementet taksandare janë çështje që besoj që kanë vlerë për diskutuar nga bashkitë. Dhe unë do ftoja që këto sugjerimet vinë edhe në formë të shkruar, pasi do na ndihmojnë shumë në momente specifike kur të bëjmë këto diskutime. Faleminderit zoti Ceca. Po. Faktun doja të përshëndesja edhe kryetarët e bashkisë Qargut Berat për gjitha përgjigjet. Këtu dolën qartë në këtë dëgjes pavarësisht propagandës që u mundua të bëj dhe nuk ishin pyetje më saktë se sa komente, po dolën saktë se reforma e parë territoriale patjetër që ka sjell fuqizim më të madh bashkive dhe drejt për drejt ka sjellë shërbim më të mirë për qytetarët. Dhe kjo patjetër që është përkthyer edhe në investime më shumë. Jam i sigurt që nuk besoj që kur kanë qenë komunat pastroheshin më shumë kanalet, i shërbej më mirë qytetarëve, kishte më shumë investime në ujësjellës ose kanalizime apo në infrastruktura të tjera. Besoj patjetër që ka sfida që duhen të delegohen në reformën aktuale dhe prandaj ne bëjmë këtë dëgjes me kryetarët ekzistues, po edhe me të gjithë aktorët e tjerë. Si gjithashtu dua të theksoj se u përmend edhe nga kryetarja e bashkisë së Dimalit në lidhje me reformën e ujësjellës kanalizimeve, që patjetër ka funksione të cilat mund të diskutohen dhe të bëhen ndërbashkiake, për shkak të kostove që mund të ketë për menaxhimin e tyre, dhe mjafton të përmend disa shifra në lidhje me këtë proces, vetëm në qarkun e Beratit edhe në bashkinë e Dimalit konkretisht. Nëse përpara reformës ka pasur një detyrim të energjisë elektrike për rreth 200 milion lekësh, nuk ka asnjë lloj detyrimi aktualisht. Nëse përpara ka pasur detyrime që kanë pasur operatorët e tjerë që merrnin shërbime dhe ofronin shërbime për ujësjellësin e Dimalit, patjetër që nuk kanë asnjë detyrim. Nëse përpara mbuloi 50% e kostove direkte nga ujësjellësi i Dimalit, tani vetë njësia e Dimalit mbulon 70% dhe pjesa tjetër patjetër mbulohet nga shoqëria rajonale duke mos krijuar asnjë detyrim tjetër. Pra këto janë shembuj konkret që nëse ka një bashkërendim
ndërmjet pushteteve lokale dhe rajonalizim të disa shërbime të cilët mund të kenë kosto më të larta dhe janë deleguar sipas funksioneve pushtetit lokal, patjetër që mund të shërbehet më mirë qytetarëve. Dhe unë besoj që ka shembull konkret të investimeve që ka sjell qeveria ose kjo reformë në të gjithë bashkitë e qarkut Beratit, ashtu si ka sjell në të gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe këto janë që duhet shënohen, dhe këto janë pjesë e shembujve të cilët duhet merren edhe në reformën e ardhshme territoriale, që pikërisht funksione të caktuara, të cilët bashkitë aktualisht mund të kenë vështirësi për t'i kryer në kushtet aktuale dhe të financave që ka, mund të jetë një shembull shumë i mirë dhe të institucionalizohen në reformën e tjera për të bërë rajonale dhe për të mundur të ofruar sa më shumë shërbim qytetarëve, jo vetëm për ujësjellësit, po ju e përmendët edhe këtu për shërbimin e emergjencave civile dhe për shërbimet të tjera si ai menaxhimit të mbetjeve e të gjitha me radhë. Shumë faleminderit. Në lidhje me sa parashtroi deputeti Jaj, pasi ka qenë edhe drejtori i përgjithshëm i ujësjelljes kanalizimeve, ajo që parashtrova unë kishte të bënte me shërbimin ndaj qytetarit. Pastaj për shifrat që mund të jenë performanca më e mirë për shkak se përgjigjja ndaj qytetarit nuk është ajo e duhur apo mendohet më shumë për eficiencën ekonomike të ujësjellësit, kjo është gjithçka tjetër. Unë flas për Bashkinë Dimal, investime për ujësjellës kanalizime janë bërë më shumë para se të bëj bashkëpunimin ndërbashkiak. Gjithashtu edhe reagimi ndaj qytetarit për problematikat ka qenë më i shpeshtë. Ne në atë kohë para organizimit ndërbashkiak, nga 10 fshatra që gjetëm me furnizim me ujë, fal investimeve po që erdhën nga qeveria, kjo nuk mohohet, shkuan në 21 fshatra. 7 fshatra furnizim 24 orë me ujë dhe qyteti 24 orë me reformën u kufizua furnizimin me ujë në këto për shkak të ruajtjes së eficiencës së organizimit ndërbashkiak. Ne jemi këtu për rritjen e cilësisë së shërbimit ndaj qytetarit, jo për shifrat ekonomike të një ndërmarrje të caktuar. Faleminderit. Faleminderit. Ka një komentar po zoti Zotkaj? Po, edhe një gjë, duke falendëruar Klevisin sepse faltia ta vazhdoj. Faltin e kemi ujë 24 orë sot në qytet që ishte një ëndër për qytetin e Poliçanit, po ka një gjë, transferimi i ujësjellsave. Sot qeveria qendrore ka marrë vetëm magjistrarin kryesor. Fshatrat na i ka lënë prapë bashkisë. Pra ujësjellsin e qytetit e menaxhon qeveria, fshatrat gjithë përsëri janë në kurriz të bashkisë. Zoti Zotkaj, faleminderit, do më falësh një minutë. Se tani këtu po prishen gjitha rregullat, jo prej jush, prej drejtimit të komisionit. Ne kërkuam pushimin ton për të marrë një vendim dhe qartazi duket që edhe kjo nuk është konsideruar. Dhe keni vazhduar pa opozitën, cili është mesazhi juaj që edhe ju nga fitore janë fitore, se s'po e kuptojmë këtë gjë. Në thënë, ju vazhdoni se ju doni jeni ata që impononi, këtu komisioni është me paritet. Dhe duhet të zbatojmë rregullat e këtij pariteti. Nuk mund dali këtu të prevaloj dikush, se unë jam maggjoranca në raport me opozitën, sepse bëhet fjalë për një reformë që është kërkuar nga ju, është pranuar pariteti me bashkëpunimin e ndërkombëtarëve dhe prania jonë, dhe ky komision funksionon në bazën e rregullave, jo në bazën e dëshirave. Dhe rregullat qartazi e tregojnë që dëgjesat bëhen me prezencën e opozitës dhe sigurisht zbatohen dhe pjesë tjera të rregullores së funksionimit të komisioneve në kuvend. Kur kërkohet pushim, fjala është pushim, nuk është punë. Se unë nuk e di, ju ngatroni dhe konceptet. E di shumë mirë atë presionin politik që merrni, që zbatoni si urdhër më pas në qëndrimet tuaja, por mos mendoni që ky presion që merrni ju do transmetohet dhe tek pjesa jonë. Spari për gjitha këto qëndrime që janë mbajtur deri tani,
do i ndërpres kryetarët e bashkive, sigurisht si drejtues i komisionit, sepse absurdi kap absurdin në këtë komision, dhe për qëndrim të ntejshëm nga mënyra si po veproni ju, dua që të flasin edhe kolegët e mi. Kjo situatë që ju po ndërtoni është e qëllimshme, nuk është e rastit, se në logjikën më thjesht duhet kishit pritur ardhjen tonë dhe të vazhdonin me dëgjesat, përderisa mbledhja u ndërpre me kërkesën tonë për pushim. Se ku do dilni, unë e kuptoj shumë mirë, ju kërkoni që të përjashtoni opozitën nga ky proces, nga procesi i reformës. Qartazi keni synimet tuaja për të ulur numrin e bashkive dhe provokonin çdo rast qëndrimin ton, me qëllim që mos hidhen opsionet që kërkojnë qytetarit, i kërkojnë dhe kryetarët e bashkive, që ose të qëndrojnë, ose në rastin më të keq politikisht për ata të shtohet numri i bashkive në territoret e bashkive aktuale. Dhe unë dua dhe kërkoj që kjo mënyrë sjellje nga ana juaj të ndërpritet. Procesi që kemi përpara nuk është i lehtë, sigurisht këtu nuk jemi në këmishën e forcës kohës, jemi 2 orë apo jemi 3 orë. E ka përkufizuar në një debat shumë qartë zoti Cara, kur tha unë për qytetin tim nuk lodhem së foluri. Dhe deputetët e qargut Beratit nuk lodhen së foluri. Deputetit nuk ja kufizon njëri as kohën, s'ja kushtëzon njëri as fjalën, as mendimin dhe as pyetjet që ai do drejtoj. 2 fjalë për ju, zoti Mazniku. Me gjestet tuaja, se njeriu nuk flet vetëm me fjalë, fjalët mund t'i ketë shumë bukura, po dëshmoni që doni të sabotoni punën e këtij komisioni, duke ndërtuar një lloj marrëdhënie jo korrekte dhe nuk zbatoni spaku dhe atë etikën elementare. Unë di ta shkel shumë mirë etikën, por nuk besoj që kjo vlen për punën dhe interesin e qytetarit. Dhe nëse ju vazhdoni në këtë lloj forme, patjetër që përgjigjja është shumë e shpejtë. Meqense doni të përgjigje. Por mendoj që e keni të gabuar këtë lloj forme imponimi këtu. Qofse është paritet, drejtën e kanë fjalës edhe deputetët e opozitës dhe deputetët e majorancës. Secili zgjedh kohën e vet, mënyrën e vet, formën e vet folurit dhe nuk ndërhyet fare dhe nuk kushtëzohet. Sepse vazhdimisht ka ndodhur kjo edhe në seancat e tjera dëgjimore, kur në cilësinë tuaj si bashkryetar keni ndërhyrë, keni kurzuar për mbajtjen, jo pse është parashtrim, jo pse është pyetje, dhe kjo nuk është fare korrekte parlamentare nga ana juaj. Shumë mirë keni qenë atje në kabinet në rresht janë gjithë, në parlament nuk janë në rresht, secili ka autoritetin e vet, secili ka drejtën e vet, sepse është i votuar dhe do mbrojë interesat e atyre qytetarëve që e kanë votuar. Që të kenë emocione deputetët me njëri tjetrin, për mendimet e tyre e kuptoj shumë mirë dhe përplasën. Po të ndërhyj bashkëkryetari për të ndërprerë fjalën deputetëve dhe aq më tepër në bashkëdrejtim, kjo është krejtësisht alogjike. Pak nga përvoja ime nuk ka ndodhur dhe çuditërisht për shkak të presionit vjen edhe ky lloj reagimi. Kjo mënyra pastaj se si vazhdoni ju pa prezencën tonë, kjo nuk e di, kjo është shumë absurde dhe e papranueshme. Gjithsesi, për këtë vlerësim situatës ja kaloj fjalën kolegëve të mi. Kush e do fjalën? Po priti herë, stopi herë, mos e merr, prit ta mbaroj herë. Priti herë se mos e tepro. Mos e tepro, thash edhe herë tjetër, mos e tepro.
Po jo, unë e ngrej zërin shumë, e ngrej zërin. Ngrej zërin edhe ngrej edhe gjëra tjera. Po edhe herë tjetër, e ngrej dhe mos e përsërit më. Mos e përsërit edhe mos e kap ashtu, mos e përsërit. Fjalën po ja kaloj, fjalën po ja kaloj unë kolegëve të mi. Do ta marrin kolegët e mi. Shkeljen e keni bërë ju dhe fjalën do ta marrin kolegët e mi. Kush do e marri fjalën? Po, zoti Ismaili. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar koleg deputet. Të nderuar kryetar të Sotri. Atëherë, një sekond, se u tha fjala. Tani, foli zoti Boçi dhe tha disa gjëra. Ti japim një përgjigje zotit Boçi. Spari. Që përgjigje do m'japësh ti mu? Do t'jap përgjigje do m'japësh ti mu, ti përgjigjen ti po vazhdon seancën. Që përgjigje do m'japësh ti mu? Ti po vazhdon në mënyrë të padrejtë kundër rregullores dhe kundër etikës seancën dëgjimore, kur ne kërkuam pushim dhe ju e aprovuat dhe ne dolëm. Që përgjigje do m'japësh ti mu? S'ke përgjigje. Përgjigjen ta japin ty deputetët e opozitës, sepse ke ofenduar bashkë me mua dhe këta gjithë opozitën. Dhe në të rast është e drejta tyre të thonë fjalën e tyre. Sepse ju e keni treguar me akt, thash, nuk flasin vetëm fjalët, flasin dhe aktet. Dhe në këtë rast, akti juaj është ky i pa drejt. Dhe opinioni duhet kaloj tema tanë. Se po prishje ekuilibrat e një komisioni shumë të rëndësishëm, që ka prishmëri shumë nda, që është ndjekur nga qindra mira vetë, dhe sot ju keni dalë në një situatë tjetër, sepse ndjeni presionin që vjen nga dëgjesat, vjen nga publiku, vjen edhe nga përfaqësuesit tuaj, në një formë apo në një tjetër. Nuk është kjo rruga për të arritur qëllimet. T'jeni bindur që e keni gabim. Të vazhdojnë deputetët e opozitës, jo më të vazhdojnë deputetët e opozitës. Ti s'mund flasësh, sepse unë fjalën ja kam kaluar deputetit. E kam të drejtën si bashkëkryetar. Dhe fjalën, po jo më jo, se po të kishe këtë parim ti, po të kishe ndjek këtë parim ti, do më kishe lënë mu të flisja. Folje sa deshe, erdhe ike kur deshe, erdhe kur deshe, folje sa deshe. Po pse do të marrë leje ty unë? Po pra dhe të unë s'ka marrë të marrë leje ty. Sepse e ndërpreve fjalën, e ndërpreve ti fjalën e parë, dhe tani nuk do e marrësh fare, s'ke për ta marrë, do ta marrë zoti Ismaili. Shuaj, dike këtë, apo e dike vetëm për vetën tënde tje, po, për tjerët nuk e dike ti këtë, sepse unë e kisha fjallën dhe e ndërpreve ti. Zoti Ismaili, kludem vazhdo, sepse nuk mund të ashu, nuk mund vazhdojët në të lojë. Dy vjeqëshi? Po kalama 2 vjeq? Ti e kishe 1? Po, pa tjetër, tani. Meret atë, ta gëzosh edhe këte 1 vjeq. Tani, opozitës në këtë komision i janë dhënë në mënyrë sistematike janë dhënë gjërat që i takojnë në paritet, na i keni dhënë ju, na i jep jeta parlamentare, s'janë durata këto. Nuk janë durata këto dhe mos mendoni që janë durata. Nuk janë durata. I është dhënë pariteti, i është dhënë bashkërësia. Po merrni më dhe paritetin, nëse e doni merrni. Merrni më se një proces caktuar kohë për dëgjesat. E dhënë e mirë. Dhe mënyra se si kemi rënë dakord, mënyra se jeta parlamentare, mo e kushëzon. Edhe zhurma ka bler me ato që s'ka as sjellje as e ti ka bler zhurma. Ka shumë bler, prandaj se jam profesor dhe e di blerën e kësaj. Por nuk kam mbaruar sepse fjalën ja kam kaluar zoti Ismaili. Atëherë ti duhet ta lësh deputetin që shprehet sepse është deputet i zonës. Dhe nuk mund vazhdoj ky komision duke insistuar ti dhe ta marrësh fjalën si do ti, sa herë do ti dhe si e do ti, të flasin dhe ai deputet, sepse është i zonës, ta mbyllim me këto dhe vazhdojmë me fjerin dhe në një situatë tjetër pasi qetësoni edhe gjysore, sepse ajo që krijua si precedent nuk mund zgjidhet. Të flasi zoti Ismaili dhe pastaj do vazhdojmë edhe me fjerin. Jo, po duhet vazhdoj deputeti dhe një herë.
unë ja kam dhënë fjalën si bashkëkryetar një deputeti. Pa ju këtë përgjigje unë nuk vazhdon mbledhja. Ke kohë ti kthesh përgjigjet sikurse ka kohën e vet në dispozicion deputeti Berati për të bërë pyetjet e veta. Po sepse unë, në cilësinë time, ja kam kaluar fjalën atij dhe ai do e vazhdoj. 5 minuta ai do bëj pyetjet e veta dhe parashtrimet e veta se ka 3 orë që po pret. Ka 3 orë që po pret aty. Ka 3 orë që po pret aty. Sigurisht po të flasim. Po nëse do dhe një majorancës, po më ja kalojmë vetë majorancës. Patjetër ja kalojmë. Patjetër me shumë kënaqësi, nuk bëhet fjalë fare. Flasi zoti Ismaili, flisni ju dhe flasi një deputet i majorancës. Zoti Boçi dhe nderuar antar të majorancës. Atëherë zoti Ismaili, po merre fjalën sepse merr fjalën se fjala është për ju. Zoti Boçi dhe antar të majorancës. Së pari, po ju them në mënyrë sistematike, sot keni bërë një abuzim sistematik me parlamentarizmin dhe me të drejtë. Po jo më jo se s'është bë asnjë lloj abuzimi sepse abuzimin e keni bërë ju. Parimi i parë kemi thënë do flasim kryetarët e bashkisë për të folur. Po, abuzimin e keni bërë ju. Po le tash, jo kaloja ati fjalën dhe kaloja deputetit. Fjalën, po më se vendos ti. Po se vendos ti më. Po s'ka për të vazhduar mbledhja. Do e vazhdoj ai. Pa mbaruar unë fjalën time. Mund ta bësh rumusin sa të duash. Mund ta bësh rumusin sa të duash. Mbyllën nga ana jote ti, meqense do ta mbyllësh mbledhjen, mbyllën. Po deshe mbyllën mbledhjen nga ana jote, deputeti ka fjalën. Po unë i kam dhënë fjalën deputetit, si mund t'ja heqësh ti drejtën e fjalës? Do thotë që po drejtojnë komision. Qënja ime në pozitën që kam. Po ti merë fjallën tënde më. Merë fjallën tënde. E ndërpreva kryetarin jo ty. Kryetarit i kërkova ndjesi, thash stop, sepse unë po drejtoj dhe unë po ja kaloj fjallën, sepse ju duhet kishit vazhduar. Ndërprerja ka ardhur si rezultat i shkeljes rregullores dhe etikës nga ana juaj. Nuk ka ardhur se desha unë, sepse ne u larguam për të marrë një vendim dhe ju s'duhet kishit vazhduar, është çështja më thjesht që ekziston në përvojën parlamentare, në jetën parlamentare. Erdhëm në këtë moment, e ndërprem, ja kalon fjalën që të shkojmë në normalitet. Bëj pyetjet dhe gjithçka është në normalitet. Dhe kjo po se vendos ti normalitetin dhe anormalitetin. Sepse jo ka një gjë. Ti jo e jo. Pse unë jam në opozit, unë jo e jo, po unë e vendos në bazë forcës që më jep pozicioni im. Tani, ti vendos anormalitetin, ti vendos dhe normalitetin. Anormalitetin e kryove ti dhe unë po kërkoj normalitetin. Unë po kërkoj normalitetin. Deputeti duhet marri domosdoshmërisht fjalën. Duhet marri domosdoshmërisht fjalën. Duhet ta marri domosdoshmërisht fjalën. Jo më skep se i thua ti. Kur vi momenti, sepse ja kam kaluar fjalën deputetit. Ja kam kaluar fjalën deputetit dhe duhet ta marri ai fjalën. Duhet po për gazi i botës si e bërë ti, domethënë se ti po dëshmon këtë pjesën e mungesës seriozitetit, sepse bijove komisionin kërkon të marrësh me zor fjalën, ja ta marrë ai si deputet dhe duhet vazhdoj si deputet. Po jo, sekretar tani. Jo kishit mbaruar, duhet kishit vazhduar. Dhe ti si sekretar duhet ta kishe pranuar. Po s'duhet ta kishe pranuar si sekretar më. Po mirë do vishim, kishim një vendim për të marrë. Pse? Për procedurë, po, kaloje fjalën për procedurë. Jo, s'ka për procedurë. Kaloje, merre për procedurë, se se merre për procedurë. Për procedurë kërkojmë fjalën, për procedurë do unë. Bashkëkryetari do marri fjalën për procedurë. Po kërkon fjalën për procedurë. Po unë jam si puna jote, merre për procedurë. Shqyr, tani. Për procedurë, sot kemi bërë një dëgjes në të cilën pas pyetjet e para i bëri zoti Bozdo dhe pas zotit Bozdo u morën përgjigjet, pyetjet e dyta i mori zoti Mziu. Jo, po një sekond, ore të lutem se unë kam memorien e mirë. Një sekond, të lutem se foli zoti Mziu. Pasi foli zoti Mziu, që u bën 2 nga ana opozitës, me kohë të gjatë të gjitha pyetjet, duke i marrë në mënyrë sistematike kohë kryetarëve, foli zoti Klosi. Pas kësaj, në mënyrë krejt normale, duke qenë se kishin fol 2 nga antarë të majorancës, pavarësisht zoti Klosi nuk bëri pyetje që të merrte përgjigje, bëri një koment,
e rimori fjalën zoti Boçi dhe filloi të bëj pyetje. Tani nuk mundet që hapësirën e lënë në mënyrë të tejmase të maksimal nga ana e maxhorancës, që deputetët e opozitës të flasin, të thonë, të bëjnë gjithë gjërat që duhet këtu dhe në çdo gjë tjetër, të abuzohet në mënyrë sistematike në kurriz të dy elementeve të parlamentarizmit. Një, kryetarëve që kemi thirrë këtu, ju jam lutur në mënyrë sistematike në çdo takim të mos i marrim kohë kryetarëve, t'i bëjmë pyetje, t'i japim kohë kryetarëve të flasin. Sepse po e kthejmë këtë në një teatr ku flasin deputetët që kanë gjithë kohën për të folë, në kurriz të kohës kryetarët sot kanë ndenjur gjithë bashkë, u bën 3 orë që rinë këtu, në pa të folë një kryetar më shumë se 4 minuta, 5 minuta secili prej tyre, ndërkohë që thirren komision parlamentar për të pas mundësi për të folë ata, jo për të pas mundësi që të flasin në mënyrë sistematike deputetë nga 20 apo nga 30 minuta. Dhe pikërisht për këtë çështje, dhe për çështjen e paritetit kohës, dhe për çështjen e paritetit mes palëve, i kërkova zotit Boçi që nuk bënte sens që kur kanë folë 2 njerëz nga opozita të flasi prapë 1/3 nga opozita. Unë e vrikos me këtë çështje dhe iku. Pasi u kthye, u vendos të marrin 5 minuta pushim. 5 minutë i pushimit do thotë 5 minuta pushim. Mund të jenë dhe 10 minuta. Mund të jenë dhe 10 minuta, mund të jenë dhe 20 minuta, pritëm 30 minuta. I kërkova sekretarit komisionit, sekretarit teknik komisionit, thash, shko flit me opozitën, do vinë? Jo, nuk më tha, në momentin e parë më tha, kërkojnë që nuk më kanë thënë që do vinë. Më thanë kur do vinë pasi ne kishim vazhduar takimin. Në atë moment, për respekt të kryetarëve të bashkive që kanë ardhur, për respekt dhe të kryetarëve të bashkive që janë përjashta që u presin për 1 orë gjysmë, detyra jon është të dëgjojmë kryetarët e bashkive. Opozita është këtu, është e mirëpritur të vi, është e mirëpritur të flasi, është e mirëpritur të bëj pyetjet. Por nga ana tjetër, këtë gjën nuk mund ta kthejmë, jo pra jo, por ore me zgjedhje është kjo punë, është me zgjedhje. Çdo deputet ka deputet duan me ardh, ka deputet s'duan të vinë. Pra çështja është kjo është me zgjedhje. Shkon, por ama nuk mundet të kthehet fakti që ne kemi kërkuar dhe i kemi dhënë mundësi opozitës tjetë këtu të ketë bashkëresin të kthehet ky në mekanizëm as për të uzurpuar, nuk ja ka dhënë ligji tash, lutem. Nuk ja ka dhënë ligji sepse ma gje ku ke cili ligji thuhet ky. Po ma thuaj cili ligj, ma cito ti. Po ti the e thot ligji, sa thash unë. Ti thuaj cili ligj. Cili, më thuaj neni dhe kodin. Më thuaj ti njohësi i mirë i ligjit, më thuaj cili ligj dhe cili nen. Ta them unë cili nen. Dëgjesat parlamentare nuk ka nevojë për quorum, sepse nuk ka vendim. Dëgjesat nuk u mora unë me opozitën maxhorancën. Nuk merret rregulloria e kuvendit, nuk flet për opozitë maxhorancë, flet për quorum ose jo quorum. Dëgjesat kur nuk ka vendimarrje, nuk ka nevojë për quorum. Kjo është pra. Po the pa opozitën. Po s'po the, ore, një sekond. Kushtetuta, zoti Cara, kushtetuta e Republikës Shqipërisë thot një gjë. Thot, deputeti pasi zgjidhet është deputet i Republikës Shqipërisë, nuk është i maxhorancës së opozitës, është i Republikës Shqipërisë. Çdo deputet është i barabartë dhe është deputet që përfaqëson Republikën e Shqipërisë çdo qytetar. Pra këtu jemi të gjithë përfaqësojmë qytetarët, jo opozitën e maxhorancën. Kur jemi zgjedhur për të marrë pjesë në këtë komision, marrim pjesë në komision. Nëse dikush s'vjen dot, mund të jetë 1, mund të jetë 2, mund të jetë 3, mund të jetë 5. Nëse ka vendimarrje për të marrë, padyshim që ka nevojë për quorum. Nëse s'ka vendimarrje për të marrë, ne do vazhdojmë dëgjesën dhe në respekt faktit që kanë lënë detyrën kryetarët, kanë lënë detyrën sot dhe kanë ardhur kanë 3 orë. Kanë 1 orë e gjysmë që presin jashtë kryetarët e Bashkisë së Qarkut Fier, që presin dëgjojnë. Ndërkohë që këtu neve debatojmë për 2 elementë që janë element minor komunikimi. Dhe elementet minor komunikimi kam kërkuar gjytin e parë, kam thënë, të kufizojmë në kohë të arsyeshme 3 minuta, 5 minuta, s'ka rëndësi sa doni juve kohën e pyetjes. Dhe ti themi që ne duhet themi 30% kohës ta marrin deputetët, 70% kohës ta marrin ata që kemi thirrur për dëgjuar. Ne kemi përfunduar në mënyrë sistematike, 70% kohës e harxojmë ne dhe as 30% kohës nuk e lëm kryetarëve. Tani, nëse ka dikush më thotë që kjo kërkesë nga ana ime, që kur ne bëjmë dëgjes, ta ndajmë kohën 30 deputetët, 70 palë të dëgjuar, e thotë që kjo është gabim, thotë që e keni gabim, se ne do flasim në 70. Po unë kërkesa që kam është kaq e thjeshtë, kemi lënë 2 orë, kohë gjithsej. Në këto 2 orë janë 120 minuta. 40 minuta të bëjmë pyetjet, pjesa tjetër tjetë po e përgjigjeve dhe thjesht kaq në momentin që neve bëjmë pyetje 25 minutëshe, nuk kam më secili bën 25 nuk do lejmë kohë për kryetarët, kaq ka qenë kërkesa ime. Kjo ka qenë një gjë e miratuar dhe e dakordsuar mes palëve.
Dhe tentativa këtu për të keq përdorur dakordsinë e maxhorancës për t'i dhënë hapësira për te dhe logjikës, nuk thashun asnjë, pra foli zoti Bozdo, e mori fjalën zoti Mziu, nuk bëra asnjë fjalë. Thash s'ka problem, folën dy nga një krah, nuk ka problem. Do e ekuilibrojmë duke folë dy njerëz krahun tjetër. Jo, tani kjo gjëja nuk mund të ndodhi. Kaq, dhe ta vazhdojmë. Jam shkret në takon dhe i takon një antarit maxhorancës bëj pyetjet, pastaj zotërian fjalë, sepse kanë folë janë bërë pyetje nga dy arë nga opozita dhe vetëm një nga maxhoranca. Si? Jo, komunikimi me imi ishte thash, nëse ka dikush pyetje mbetura, se kishin mbetur pyetje nga zoti Mziu. Dhe i thash, kush ka pyetje nga zoti Mziu për të vazhduar përgjigjet? Po. Lutem. Faleminderit. Qofse ne, zoti kryetar, do të vazhdojmë, siç e thatë edhe ju, ne jemi këtu tash 3 orë, sigurisht që në drejta e çdo deputetit është për të bërë pyetje. Unë mendoj që qofse ne vazhdojmë pa punë, të diskutojmë, të replikojmë, absolutisht ata do vazhdojnë me orë këtu të rrinë, edhe unë mendoj që treqarqa është e pamujtur që ne të vazhdojmë, të bëjmë pyetjet tona, sigurisht edhe kryetar të kthejmë përgjigje. Unë mendoj që të vazhdojmë pyetjet, qofse edhe ata janë të gatshëm të kthejnë përgjigje. Sigurisht që 2 orë janë të pamujshme për me arrit ato çarralisht qytetarët presin. Pyetja ime drejt për drejt për ju është që qofse të sot në qarkun e Beratit. Jo, mora fjalën se jam antar i komisionit. Thash unë po bëj pyetje. Janë urdhro. Po përcent. Normalitet pra, po normaliteti, normalitet patjetër, dhe jam shumë dakord me normalitet. Tani, ju a thash paraprakisht, për sa kohë që kanë bërë pyetje me të drejtë, 2 antarë të opozitës, le të japim drejtën, një antar i maxhorancës, një pyetje, 2 pyetje, pastaj kthehemi prapë, nuk ka problem. Po e kërkove për procedurë, e kërkove për... Po, mbaroj. Dakord. Po, ma kërkove për procedurë, po vazhdo, s'ka problem. Jo. Po. Se cili ka... Zoti Zotkaj do përgjigjen e vetë zoti Mziu përpara se të marrë fjalën zoti Pace. Përpas e kaloi kohë gjatë, tani edhe ne i harruam dhe pyetjet, po paka shumë zoti Mziu ishte te 7 funksionet që na ishin transferuar ne, që nga ujësjellsat, që nga zjarfikset, pyet, arsimi parashkollor e tjera. Të gjitha këto kompetenca që ne na janë transferuar pa fonde, dhe pa fonde nuk kanë vlerë. Ky është mendimi im. Të gjitha kompetencat që transferohen pa shoqëruar me fondet janë pa vlerë. Pyetje tjetër, se më mend pyetjen tjetër pastaj, zoti Mziu për absolutisht jo. Të paktën Bashkia e Policanit e ka një eksperiencë të hidhur 34 vjeçare, që në 34 vjet nuk është vendosur një gur në Polican. Dhe kjo do të largonte shërbimet, do të kishte shpopullim total, dhe unë nuk jam dakord me atë që ka thënë zoti Mazniku në çdo takim që bashkit nuk kanë kapacitete njerëzore për të krijuar dhe për të bërë projekte. Unë po ju them